E që tash jena gati. Munu se s'e kishit bo ma mirë. Kjo është orkestra e re që e ku marrë, robi plaket kur don vetë, e kjo është Aprilia Racing nga Automita. A tona këtona, po merr vesh. Babu ka këqyrë tash me marrë dhe këto, thot në të ma bujnë një çmim. Sonte, Santianën nuk e kemi. E ka shkel babuka me motor, ato të kalumin që e ka marrë. Jo, është pa qef, edhe unë jem sot pa qef, po më duket me Covid jem, veç mos t'i kallzoj musafirve, se nuk vinë. Pa humbur kohë, pra masi u futa me motor, kisha pas qef me folë për Automitën, i cili që një kohë gjatë ka pru shumë shumë lloj automjetesh edhe me çmime të mira e tash e ka marrë edhe Vespën, edhe Aprilien, edhe Patrici çfarë e ka marrë? Piaggio, Piaggio, javën tjetër kena me pas një Piaggio. Kjo është Aprilia, domethonë ilaç për kolonën e Kosovës e Paramendo ça u bëjke për Ramazan. Unë i kum pa një 3-4 rrahje të këqija nëpër rrethet e Prishtinës se s'kanë faj. Dikush është në telefon e ti po do me mrri n'iftar, shumë, shumë keq. Kështu që me motor, ndreqet koha na verë, s'kena një vjet, po qato 4-5 muj që i kena kohë të mirë, Edhe pse në Londër e në Itali me shi, me, domethonë, veç veshën mirë, s'e kanë kurrfarë problemi temperaturën. Kështu që Vespa ilaç për kolonat e Prishtinës, çfarë dizajni din me bo italiant, janë nisha për këto sene. Përveç saj, ki mu dok shumë me stil, edhe nuk bën trafik në Prishtinë. E Luxor Hoteli është ai veni ku nuk flehet 24 orë. Domethonë, jo që e ke pi lynksin, po shkon aty edhe ki lloj-lloj loja të ndryshme, s'ki nevojë domethonë me flajt hiç. A nëse të merr gjumi, shkon në dhomat e dizajnume fantastike, në Bllacë, si të kalon Bllacën n'anën e djathtë, Luxor Hoteli. E Urban Interiori, më kanë pytë shumë, A janë të shtrejtë, po thirrni be pytni që ku e keni numrin e telefonit këtu, edhe interesohuni për çmimet, tash mos ja bëni si ai hoxha që ja ka bo. E ka thirrë njoni hoxhin, thot hoxhë, e kum ble një banesë, e po kom qef a din me ardhë me ma knu një dovë, se qështu qështu me familje kom me jetu aty, me ma bo për hajr pak anë këni. Po s'është problem, të martën muj me ardhë dhe sa metra e ki banesën. O, baba hoxhë, po unë s'po t'thirri me ly. Po s'po t'thirri me ly banesën me ma knu një dovë, po dhe me metra shkon ajo. Edhe ju, e thirrni Urban Interiorin, domethonë për m'ju zbukuru zyret e juja, shtëpit, banesat, çfarëdo ambienti që keni, mos e leni pa i ra ane ka Urban Interiori. Pjesën e dytë të sponsorave e bëj mandej, që tash kisha pas qef dovicat mirë, po m'i dërgoni, po i kom thonë me komunitetit rom mos me më dërgu. Se s'muj m'i thonë edhe qështu që. Qika, oj nonë, jo me të shtatzonë. Nona e shkret, nonat e shkreta gjithë. Po ku e po të e kryt bre qika? Valloj në gepek të BMW-s. Përpara janë konë ato keret Fiat, prap po dalin te italianët, për dizajna janë konë baba. Fiat, në atë kohë janë konë sport do keret mija. E thëshin s'po qenë Murati, po po qenë Fiati. Ai Murati të fani dhe, veç, po femnat i ndreke. U konë pejoni, vale, atona këtona. Prishtinalia edhe Gjakovari. Edhe të nejt, hinën me veti me një kusht, se cili po mundet me mojt ma shumë bostona. Shalqina, bostan. Prishtinalia thot, unë i moj tri. Një në Seattle e dy tjerat në dur. Një kështu edhe këto tjerat kështu. Okej, Gjakovari. Ja nis me kesh. Thot, unë i moj pes, haver. Qysh? Se pioni i pari pas ka thonë, balle, ti pioni i pari ka thonë, unë i moj dy. Një në dorë të majtë, një në dorë djathtë. Ho, Prishtinalia me aros, pioni thot, unë një në dorë djathtë, një në dorë të majtë dhe një në Seattle. Tri. Gjakovari. Tha, unë i moj pas. Qysh be të pidhe nonës, pes copa, qysh po më ishim i majtë? Dy copa, një në dorë djathtë, një në të majtë. Dy janë, ku i kanë atë tri? Pra dhe Prishtinalin në ngusht karit e moj. A më bojmë bes? Numroj babuk. Qëto pe përkthej, se anglisht më pëlqej shumë, Joke of the day, që me çka kesh në Amerikan. Një burrë dhe një gru të udhëtu me tren. Edhe gruja pja bën qiti burrit. Sa herë po kesh, po më vjen me thirë në my place, do me thonë në vend tem, tash ta mujnë mi thonë edhe shpis edhe naj seni tjetër diçka. I thot, kë, wow, tha për një me a, a single ja? Tha jo, tha jam dentiste. Do me thonë, dhënë të pas ka pasë, ja i ka ardhë era gojës, ja i ka pasë dhënë të prisht. Tha, sa herë po kesh, tha po më vjen me thirë, tha, të une. Se tha, single ja, tha, jo, tha jam dentiste. Do me thonë, keni kujdes, keni kujdes, a di që doni me bo. Doni me shku te doktor Petriti, mi ndreq dhëmt, edhe mi lo dhëmt me pastën brën. Na foka e tina ja ka lon emnin djalit mirë, brën, se paramdot ja kështë lon Fadil. Djalit ja len Fadil emnin nesër mas nesër me pos... Pas, a po kupton me pos një produkt, me një ide, diçka për nej biznes? Dili! Feri, Feri. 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 Po. Me çapilon vëmbre pa bërë se shumë të borë, me Feri. Po. Është ajo verzioni tjetër që është për më është me të kuqe, do me thonë për mishin e dhëmbëve, kush ka problem dikush me mish dhëmbëve, a kjo është për me t'i zbardh. Më thonë, prej që piloj me qëto, i kum zonë tri femna, të ma shti dorën në xhep, a nis. Thash, pse me ogjin po vjen, po tha s'po ka punë. E ti në zonë! Ej, thehemi pas pak me musafirët e sontme. E para se mi ftu musafirët për sonte, unë e kisha pas qef me ftu Santin se s'po rrika pa ta. Robi plaket kur do vet Robi plaket kur do vet Qysh ja nise pa mu, vlla, se s'më prite. A je me orë të Greqisë a Turqisë? Vërtet, mëre. Qa kesh të thonë, mos kallëzo të musafir që je smut. Se dhe një me Covid, kështu që mos të kallëzojna. S'të kallëzojna. Hajde po, pa humbër kohë i ftojmë. Please, welcome, Bindi, jeni gati? Rina Ramadani e Mzina Avdiaj! Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Mirë se erdhe, Rinushe. Faleminderit Robi. Mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Uluni ku doni. Masi jeni shoqe, se keni problem, a din cila majta, cila djathtas. Jo, se gjithmonë jena afër njëna tjetrës, o në të majtë, o në të djathët. E kur vëzit, ti në cilën onë i bjen kjo me nejtë? Tash i bjen, valla shëra në herë kënejtë. Qëllon. Me bu m'ja morë kjerin Adelinës, ata me vëllan në djathë kam. Po, mire ki. Adelina Badivukut, shoqës tone, se menojnë që po folim për Adelina Ismailin. Faleminderit që keni gjetë kohë mas pari. Faleminderit ty për ftesën. E dile, nashta keni pas naj punë, a naj plan me të familjes, po ju kena qitë pak punë. Rin. Knaqësi, Robert. Po me ardhë me të pa, vëlla, lezet edhe ty edhe Santin. Por zotin! Po ty be. Edhe... Diçka më keni lonë shumë energji të mirë në xhirime, edhe mezi prita me ardhë. Xhirimet e vitit të ri që i kena knaqë. Po, po. Edhe shumë. Ka qenë një natë e mrekullueshme. Shumë të kanë përmenë, të kanë lavdu, ka pas komente të mira, se e para e që ke këcy, do me thonë, janë s'janë të lehta xhirimet e vitit të ri, se zgjasin deri në mëngjes, Po Rina qashtu me energji pozitive që sheki, kështu që faleminderit, qaqke, natën e mirë. Po, ti e mira, me tjera. Shoqe, po, kallzona që sa jeni shoqe, po më duket që një, ma shumë se 10 vjet jeni shoqe. Po. Jemi ma shumë se, i kem dikun 13 vjet shoqe. Pse e thojnë që ky numri 13 u baksëz? Qëtash? Si vjetë pas kanë mu prishë? Jo, a din që shtojnë, nëse një shoqni e kalon 6 vjetorin, atëherë ajo shoqni s'prishet kurrë. Kështu që na krizën e kemi kalu. Po, a vlen që kjo edhe për lidhje kështu? kështu... Vlen. 6 vjetë. 6 vjetë nëse kalohet me sukses. Ato pas ka dosh kurrë si kum Jo. Jo, loni kum kalu dhe 60, po. Që ki mentori se di. Ti alon fojnë. Mentori për shdo sa. Rin. Po. Kallzom qysh jeni njoftu me Blinën. O, Jeni farë drejtë i një do biznismene që është i ka shumë që tjeti pa. Ishim në kurs të anglishtës, në qatë kohë, në Ulpianë, Britanika, u konë shumë krejt fëmijët që ato këna shku me mësu anglishtën, edhe normal, në klasë jena konë dikun një 13-14 veta, kështu, diçka. Kurs privat, kështu që në konë po, privat. Edhe vazhdon të jetë ai kurs, ende në TOEFL e plot tri që... është në Ulpianë dikun? Po, bash në Ulpianë, që ato ku jemi rritë, ku jemi rritë në Robert. Në një katë manar, turqishtëm. Po, edhe ato jemi shoqnu me Blinën, edhe me dy shoqe tjera, që vazhdoj me pas kontakt edhe me ato, po unë e Blina jemi mbajt ma shumë afër puna edhe Blina ka ardhë shumë nëpër mramjet e mija, mandej puna e produktit Blinës edhe të babit Blinës prej agroproduktit e kish një andër me bo blifin, e kemi diskutu me vjetë, E tash u bën sa vite kjo. Është duhet na realisht në fillimet tona kur jemi njoftu, karriera jonë nuk kanë veç andër. Kështu që na e po. kemi përcjell njëna tjetrën hap pas hapit tu e pa njëna tjetrën tu i realizu qëto andra. Sa mirë. Edhe bravo ty, sidomos ty, se... A muj me hapë sa? A do me t'jo, ose me këta thaj, mo bre? Jo, s'ka lidhje. Se unë me të komës i hapi ka njerëz edhe mu po m'prishën këto. Pak energji. Ani unë ti qysh kena energji me bu me pi edhe që të po të kallzej. Një shumë e ki energjinë e mirë. Edhe ka shumë energji. A muj me ditë kush ta jep tanë qëtë energji? O, rrethi, shëndeti, shoqnia e mirë. S'po di, unë nuk shoh zi, që ashtu edhe krejt njerëzit e din që janë rreth meje, se jam shumë pro njerëzve me i njoftu, me i pajtu, me kun, me pa jetën shumë të mirë, se shumë e mirë është. Kush din me jetu shumë e bukur. A kritikon e në kush? Vallaj, Qysh jo? Po qysh s'ka kritika. I pengon shqiptarit nëse je ti, nëse keshin me ty, nëse shojnë të lumtun, po. i pengon. Nalë mërë s'po të nalë. S'bon, po. S'bon me kesh. Sho zoti, po. Ne aja të s'janë bo, e kanë shty gjinja ditëlindjen për shkak meje. Kojshi. Do me thonë, ditëlindjen që unë e ka jo, vëlla, e bësha në Zvicër jam. Ani dillën pe bojna. Se s'ka, s'ka shiret neja pa ty, apo kupton? Po, normal. Kur shkojsh aty, mas, mas 5 minutave, lene të fol dikër. Se veç ti po fol. Ti pengu, po den, po flas partnerit. Po, po, se... Se partner cigare që këna pikë të nera, i morë me të të reja një. Lina, po du me të pytë për një produkt për çaj bio. Po. Do me thonë, ke arrit me prodhu këtu e me shit jashtë. Po, atëherë, unë po mundona shkurt këtë historikun e produkteve me tregu. Shtu një kese e kam pru dikush prej te e thanë që kjo është diçka për ty, unë se kum prek. Qa ka këtu? Qaja. Qaja? Qaja. Zini qaja. Qa është e Ju vynë edhe juve qaja, pak për za, pak për relax. Blif. Ajde të shohim. A ka diçka me emën të në lidhje kjo Bli? Po, tri shkronjat e mia janë, Bli edhe F? Janë inicialet e mu edhe motra të mia. Motra të, okej. Të burrit në esens s'kishti këtu. Jes, s'ban. S'ban. Po dhe, Blif. Nice. Ama ti e ki emrin Erblina. Po, a përshen për shtatet si meant to be, se era e Blinit i Era e bjen emri Blinit, jam. era e Edhe Blinit, Blif. Produktin e Blinit e kam në Tash listë na kena me produkteve. nxjerr këto, që për Santianën s'pas kam pru hiq, vish për mua, katër copa këtu. Thu se unë e Gjakovore, jo ti. Qe, qe pse thujnë, këtë qëta Prishtinaliti kanë qitë qëto sene. Kishë si jasha Gjakovart. Qështu pi kthejmë pak ka kamera, So cute. Shumë. Unë po të regoj pak a shumë që Tregona, shkon që kjo historiku. është për slim, kjo pak për mu Po, për dosua. slim. Se ka pas shumë kërkesë. Mentor, Tash të kush mere ka pak që të me gramosin. Me... Loni dhe qaropat, loni me të bre, pre pizza. Nice, okej. Kompania e prindit që e bën grumbullimin dhe kultivimin e këtyne bimve, është prej 2002-ës, dhe më dhanë prej se jemi kthy prej Zvicre, mas lufte. Edhe krejt bimt përpunohen, ama shkojnë si landë e parë në eksport. Janë diku 28 kompani që furnizohen me këto bimë. Okej. Në 2019 unë veç, në fakt 2016 janë nisa me kriju një ide që ka me ba diçka produkt final që disa bimë me unale edhe për vendin tonë, se gjithë çka veç u eksportoj këtë si organik. Qështu pak a shumë ka lind ideja, edhe më kanë vy dikun 3-4 vjet hulumtim, çka duhet me ba, qysh duhet me gjetë atë rrugën e duhur, se qaja ka shumë lloje, po edhe ka shumë të ngjajshëm. Mandej, në 2019-ën, jemi hina me, është filteri see-through, dhe më thonë, shihet krejt produkti, produktet nuk janë të blume, janë gjethe, edhe jemi hi me standardin organik, që është standard jashtëzakonisht i njoftëm në Evropë. Në Kosovë ka fillu me u njoft, na kur jemi hi, dhe më thonë, u kanë sfide madhe, vazhdon me kanë, po që kjo kanë e veçanta e produkteve tona. A gjindet në për market, po, me hapë, live qysh është. A gjindet në për marketat tona këto, apo në për barnatoret, në për farmacijat? Po, kjo linja që e ki në dorë, kryesisht është për farmacia, se e kemi kriju dikon tri linja, ja si e të e hapë për qysh. Që, s'du mja e ka të tepin, unë e të pritoj se edhe jena në gjirime, op. Pasha zoti, kjo ka mirë dhe kush shiko të vogla. S'mujta pak pasi, po jo. Shumë. Do me thonë, Kjo linjë gjindet Po, ma ka shumë lunë, farmacia, po, dhe ndërsa linja kamomil mint gjindet edhe në marketet tona. Moja që të se ti smutishe, a une të slim për veti. E ku shitet kjo jashtë venit? Ka një çaj. Na, Zvicër, në Londër? me tregu drejt, kur kemi hi, krejt qëllimi u kanë veç me pas tregun e Kosovës. Po, tu marrë pjesë në panaire, prej mostrave që i kam pas, kemi fillu me njëherë eksport mas 2 vite në Zvicër dhe në Gjermani, prej bashkatdhetarëve tanë që kanë linjet marketeve në këto vende. Bravo, Blina. Er, Blina, Blif. Blif, organik. A pe pen të rinë se ti tu kënu në atë natë që të ku Unë, ka forja, Gjina që të ku ka forja kjo. Shembulli ma i mirë S'moj, për me tregu për çajin tonë. Pa këto qaja nuk moj, kur qysh. Sidomos sherebelja për fët, për kordat zërit. Për kordat zërit, po, e vërtet. Ajo, mo kitë hapat bohen që janë për fët, janë prej qësaj lulles që bohet. Blina ma bjen tamon kështu, Pa prek! pa prekes, pa u përpunu, veç me do ujtë valë. Qa ki, që po ki qef me knu diçka me bendin e Robi Plakët, kur dën vetë? Na i O, me këtë tonë bend mujna me knu rregullueshëm, po, pa tjetër, ish dasht se i kisha këndu dorëzohem, Se verim po dorëzohesh. kur njët, A? kur ndjehem fitimtar, ka thonë Avni Qaili. A po, a? Po, të përshëndesim Avnin se ai përshëndesim Avniun e shumë kemi. dashnin ai Avnive Shumë. këtu pas të kohe. Njeri dashtën e shumë këngë të mira e shumë Shumë, tekste të shumë, mira, kështu shumë. që e përshëndesim edhe na, edhe shkojmë me bendin e Robi Plakët këtë vet, edhe me Rina Ramadanin, me këngën Dorë Zohem. Vetën e trenova urgjentisht. Kujta u pranova marrëzisht Je gabim më thonin shok e miq Unë ata i shihja si armiq Veten e frenova urgjentisht Kujta u pranova marrëzisht Je gabim më thonin shok e miq Unë ata i shihja si armiq Dorëzohem, por ndjehem fitimtar Dorëzohem, nga kjo dashni e marë Se me dasht, e pse me vujt për ty Kur s'meriton as një grim dashni Dorëzohem, por ndjehem fitimtar Dorëzohem, nga kjo dashni e marë Se me dasht, e pse me vujt për ty Kur s'meriton as një grim dashni. Lotët i kam shi bollu thash Zemrën e kam bytë nxora jasht Dhe pse shpresë paska dhe për mu Sa t'kam dasht as tani s'të du Lotët i kam shi bollu thash Zemrën e kam bytë nxora jasht Dhe pse shpresë paska dhe për mu Sa t'kam dasht as tani s'të du Dorëzohem, por ndjehem fitimtar Dorëzohem, nga kjo dashni e marë Pse me dasht, e pse me vujt për ty Kur s'meriton as një grim dashni Dorëzohem, por ndjehem fitimtar Dorëzohem, nga kjo dashni e marë Pse me dasht, e pse me vujt për ty Kur s'meriton as një grim dashni Dorëzohem, por ndjehem fitimtar Dorëzohem, nga kjo dashni e marë Pse me dasht, e pse me vujt për ty Kur s'meriton as një grim dashni Dorëzohem. Bravo Rina, bravo Bendi. Faleminderit Bendit. Super kongë. Rina, sa i përket bashkëpunimeve me artistë tjerë, a ki qef me pas ndonjë bashkëpunim? Po, unë kom thonë disa intervista që jam e hapun, po normal. Ta shkret edhe po më varet çka po ofrojnë, se janë shumë, ndoshta shumë llojet e muzikave që neve nuk na përshtaten. Sidomos në këtë rast Roberti mundet më kuptu ma së miri se kur kam që se oferta për bashkëpunime, seriozisht, s'po di, nuk ka më kangë që po të flanë shpirti që duhet. A vëden, po duhet, jena po pak si tepër kërkus, nështë edhe na si kangëtar, si vokalista, po unë jam e hapun, çka më pëlqen, pse jo. Po dhe se shumë zhanre dhe zakonisht thirin këta hip-hop, R&B artistat e dojnë bashkëpunim me një folkut popullorës, po do të me ja qëllu shumë producenti, kompozitori për me të flajqa, jo? Edhe ma në të vjen puna me refuzu. E nuk o puna që për refuzon ti që s'po do minimu në sen, po thjesht nuk flen. Nuk të flen. Me morë kësi hopa gjumit nuk po bëjke. S'më ka flajt konga. Tjetër, Unë do me vetëri në qysh ka kalu në Tajlandë, se kam rrjetë sociale dhe më ka tranu. Po, po, ha? T'ka pëlqy shumë, ha? Po, të, qysh. Ka postu foto shumë Unë si mira. jam këthy, kom thonë, krejt ata njerëz që ai një kështu, kom ju thonë urgjent nesër. Me shkua? Po, se diçka bile edhe me Blinën e diskutu ma hera që gjithmonë kur dikush shkon një agent, unë kur kom shku në herën e parë në Amerikë, kom thonë, krejt kam kanë taku njerëz që kanë ditë që po shkoj, më kanë thonë shumë shtrajt, shumë shtrajt, shumë gjithçka shtrajt, shtrajt, kur shkova s'më dok ve shtrajt. Do me thonë, më ishe me hongër edhe ma mirë. Ke bo Na është pare, edhe Ri. më doka. Po, po, unë po t'flas për 2018-ën që më ishe ti me kon me hongër edhe ma normal, a vëdin, Po jo që ashtu që shtojnë krejt Qysh e bojnë, ka vene shtrejta si në Prishtinë, vëllojnë edhe këtu mund është me shku. Pasha Zotin, po. Edhe lirë. Edhe për punën e Tajlandës, unë në deri sot ball kom shëtit, mo shumë vende kom vizitu. Si në Tajlandë që u kon lirë, kërkon botë s'kom kalu ma lirë. Po, a? Kështu kur dilshe në qytet, a? Shumë taksit lirë, taksit gjithçka bre, gjithçka, pijet, ushqimet, te, po menoj shumë, shumë... Veç deti që s'kan ata bre në unë njerëz, atë kish pas deti. Po, që, para me nëtë, që të kish pas. Ja, dhoni kum po fotot, tepër, tepër mirë, unë e s'jam kon Tajlandë. Udhëtimi pak i gjatë, po shumë, a vetëm jo, Ja vlen, jena ja vlen. mësu njëjtë si, në- si në Amerikë, që ashtu, 9 orë ishin diferencat. Që ashtu. Diçka tjetër Santion? Kemi të Qa po të tjetër me Diçka tjetër apo do me ditë? Ta bëj edhe një pyetje. Nëse kishe ish dasht me zgjedh mes Rita Orës edhe Dua Lipës, kanë e kishe zgjedh? Pyetja këto janë më duket ato me spec, po. S'po di, ato të dyjat janë super artiste, e kanë tregu vetën tregun e muzikës, ma nuk ka fjalë që na po vazhdojmë me u krenu me ato dy vajza. Beson që tepër vështirë me zgjedhë Robert, ku paramendon njëna zë shkone, njëna bjondi. E di. A kish bo të dyjat vrese. Rita është ma herët edhe i ka bo do vjetë edhe gati është të tërhek tash pjasa i pune edhe e kena dosht në qatë kohë. Tash duhës pja japim një qëtyme, ma ne ma më feroti këta vinë mas të. Keto. Për Blinën një pyetje. A ma shumë pijet çaji i rusit, a çaji organik në Kosovë? Valla e sigurt që çaj rusit. Çaji rusit, se dhe E mas. sigurt. A ne ka vushtreja. Ko e Po, po, qajnë, kallzoj. Mitrovic Në vështrë. Mitrovic vështre, po. Absolut. Thojnë se s'bën me tepru shumë se të len pa gjumë, edhe po 100% i dëm shumë, i dëm Po, shumë, s'mundet me kafein, konë. jo, i dëm shumë sa është, përkundrazi është për zemrën shumë i mirë. Po, Po. Po, normal, s'po di sa e teprojnë, se nëse Sha shkojmë... zotin është njoni që e koni pa rekordi. 56 copa qepi. Të ditën a 70. U kolla për qajnë. E, sa përkrahin burat kosovar gratë biznismene që i thojnë, adin kështu, Businesswoman. businesswoman. Unë e menoj që krejt që e ki fatin me taku njerëz. Po filloj prej babit tem që më ka përkra, jo më ka përkra, babi jam ka shty me hin këtë andër. Edhe prej ati momenti vazhdon me na përkra si mu si motrat e mia. Nuk jam taku me njerëz, me burra, që e kum ndjen ashta veten inferiore si diçka. Kjo menoj që vjen që e krijon një rreth, pak a shumë qysh je edhe vet. Unë e shoh veten të fuqishme në punën që e bëj edhe kam besim vete dhe nuk jam ballafaqu me Po për që ka, pa tjetër, është një temë Po për veti kisha shumë mirë, po dhe me pas, edhe me arrit partnerja jote, edhe ta thënë edhe ty, se do mos kur je e martuar me të, se me të majt burrit ta njetën, edhe veç besoj që edhe dove ju vjen edhe i nati pak. Po, shqiptarët po më duket e kanë egon pak ma... Po dhe? Është të shkutu zbut kjo. Ti që, të më qenë tre pjata tonë. Se po po kesh të në Do me thonë që ashtu ku ka puna. Ej, unë e këtu shoj, se dhja keni po ju emisionin, po do me thonë, unë i përdori do fjale dhe vicat jonë që ashtu, po kështu na i sen me pyetje provokuese me musafir, s'ka ndodhë hala kur gjë. E stash na e kemi një rubrik pyetjet me Santi me me spec. Santi me spec është një rubrik, edhe Rina ka me bo një farë, a shkon Rino ti, Rino, në Rino. kazino, e Rino, Rino në në kazino. kazino. Hadi ta shofim Santi që ka pregadit për Rinën, që Rinë të veç mos livrit, na qëtu kena me ta O, pru. zot. Edhe për Blinën kam. Edhe për Blinën, a? Inshallah. Ose kështu pja bojna. Të ja këty botën e kamerës. Që qështu, Rinë, që edhe Hajde. pak me ti po shikuesit këpucat, e largova në këto Po, pak. po. Hajde Santi, ta shofim që po bëhet. Shkojmë pra me Hajde Rina. ciljen e topit. Qa ashtu? 35 e zezë. A, dhe ziu vesh. Kënë e kishojt për herë të fundit. Robert. Robertën e dita që ka me thonë se tash gara, pak para gjirimeve. Unë e dile, a Ja, jo, shkohet. jo, po bëja i gare. Nuk është që shojmë na shumë, a pëtëm pëtëm. A din Roberti që është që shtoj hare shumë edhe, e din. Unë gjithmonë e thëm, edhe për punën në skenë që është Roberti, se shkoj shumë shpesh e ndëgjoj, Thomë, veç një është, këti ka ije, kur i një do tjerë që mundohen me bo diçka si robi, thomë, ti jam në Ja, zdrez, s'ka shon. se është unik me. Ja, shpesh kum thonë, do me thonë, dikush tjetër e qunë e rrej. E rrej. Ta pranoj. Ti që ajo marrën asë një Edhe zo. Rina prej femrave dhe Rina që ashtu është nëpër neja, edhe kjo e ka gojën pak të lirë kështu, mundet me folë, ose me thonë najsen, nuk janë zojnë për të madhe. Vazhdojmë me Hajde, Blina. Blina, sille që atë top njerë kështu rreth cecës. Tek. Këta të Zvicrës e këta. Gat. Hë! E kuqja e zi. Nonshë, ja? Nonshë. Nund e kuqe. Non e kuqja, përsheq. Për çka ki largu prej punës naj punëtor naj herë? Ja, kallzat. Po vje dhe mbresa, djellë, po vje. Une, kum pas fatin se krejt i kom femna në punë, edhe jem dikun 15 veta, kuptohemi shumë mirë, nuk është naj arsye spicy pse kum largu dikon prej pune, po veç ndoshta që s'u përshtatë, se S'ka punu. S'ka punu, se arsye të thjeshta. Ajo, punëtorja, Tung Blina shkova shmi qak, ja ty jo më kuqo mu ka ojë, diçka borki, e ty vjedh qaja. Ej, shumë mirë, na e kemi edhe rubrikën Pulat e Robertit nga Hepsi, kthehemi pas pak. E kjo është rubrika Pulat e Robertit nga Hepsi. Hepsi, si gjithmonë, me pika të reja, te Sami Frashëri edhe te Qafa e ka zbukuru atë pjesë. Ka nevoj ma shumë me ha pika Hepsi me zbukuru këtë ven, edhe pse dojna shumë, po bardhezi është qyteti. Santiona pajtosh. E, Kena me aktru pak. Rina me sizat mija është këtu, ju lutem, duni me dit. Që pja bëj sonti mas pore, aktori e po, tash dush me aktru. Lutna. Santi, po të thirë personi me cilin je puth për herë të parë, n'jetën tone. Po të thët, a mujna mu bo, veç edhe njerën e ti se ko me ta tregu një sekret jetësor. Qa i thuti? Që zilja o të bujsh pak, mos kesh mëj. Hajde. A e mon mena? Qysh se mon mena? Alo. Je martu tash, ki bo fmi? Mos e ndellat qes. Po jo, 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 je martu, ki bo fmi, tong, mos më thërë mo, se horë të bojnë televizor, ani që është njojnë. është një konë që të shkame? Po, U fejove. Të ketë njojnë. Por, zotin. Nalja se... Prej, qëto një Sadik, a me ty ja? Qi, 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 Santi, bravo, sa mirë, ju dhënë trus, bë, dhe një martum, më zbë se, më zbë se telefonota. Shkojna me Rinën, Rina, po të thrasin nga label Sony Music Entertainment. Edhe po të ftojnë. Livrit veni, unë. Po, po të ftojnë t'i bashkosh aty në komunësh me bashkëpunu me artistat më të mëdhaj botëror, a? A dim. Mirë po, për me bo këtë sen. Pa na i koshta. E kanë këta në koshta. Mama. Po pasha zotin. Me hek dorë nga nënshtetësia e Kosovës. Jemi. Dhe pres. Alo. Of. Po, për këtë vend, shumë, shumë kemi hek. Po pres, po pres. Edhe pe shijoj që t'jetë këto në vendin tem, se për ndryshe veç di me ju thonë që u knaqë. Jo, nuk mundem me pranu këtë kusht. Faleminderit, faleminderit shumë. Boll, kena punë këtu. U knaqëm. Një me artista sa Faleminderit. Knaqëm, Rina. Faleminderit. I natën e mirë. Natën e mirë. I hivtën. Shumë mirë i the. Çka ka për mu, të rinë? A të mund me lexu me ato si? O, qysh s'moj. Robert, e ki mundësin me u kthy në kohë, edhe ti, po zgjedh me u kthy në vitin 1990, Kur ka lind Agoni. Agoni ka lind qatë Agoni, vet, edhe po. përshëndesim Agonin. Hajde. Kush është personi i parë që Agoni, a! thirr edhe çka i thu? Hajde, kanë për thirë, bre. 90-ën, 12 vjetë. Qysh je vlla? Ej, gëmë se qëtash edhe pak i me lind. Me m'ngu mu e se më oni dhamë. Po, që del jashtë dikun, menjëherë, mundësia e po që t'jetë. Veç në Kosovë jo. O, ki më njëftu me dikon e ki më martu e po. Ja po vaj gore se s'të thirë ty. Për thiri një arsimtar, s'po du m'ja përmen emrin që thike, o, sen s'ka prej juve, krejt klasës na thike edhe si dhe mës ti thike. Ti kur një tone kur gjë s'ki me arrit. Veç doshta me thirë me thonë nonën ta qifsha. A je të ngqyrë? Apo dëgna? Me qysh? Ja, po shumë na hupshit vetëbesimin. Na kritikojshit tani këne, tybe, unë ma mirë se ju i kena. Qaq. Notën e mirë. Ku? Ishte knaqësi. Faleminderit. Faleminderit juve. A jena të gjiru? Jo. Po. A të gjiru jena? Shkoj për fillimit. Diaspora. Love you. Shifemi të djelën tjetër. Faleminderit Rina, faleminderit Blina. Shifemi.